Jemi rikthyer në këtë pjesë të tretë të emisionit ku do të kemi kënaqësinë të mirëpresim në studio një shqiptare, e cila jeton prej kohësh në Itali, kritike arti në dy fëmijëve. Votimi i saj fundit titullohet Angjëlli im e në fakt është ndërkaq duke punuar edhe për një tjetër botim që ka lidhje me kostumografinë shqiptare. Do të kemi shumë çka për të ndarë sot me të gjithë ju. Mirëpresim në studio Elona Jolla vjen tani. Përshëndetje. Përshëndetje, komplimente. Kënaqësi që të kemi këtu. Faleminderit. Do të flasim për botimin e Angjëllim, por ndërkaq edhe për gjithë punën që je duke bërë, referuar kostumografisë shqiptare. Nga erdhi kjo ide? Kjo ide ka ardhur sepse un kam studiuar jashtë për trashëgimi artistike dhe spektakël dhe vendosa që në një universitet huaj, siç kam studiuar unë në Parma, ti dedikoj kulturës shqiptare dhe një nga perlat e bukura të historisë shqiptare janë kostumet tona. Okej, do të ndajmë diçka më tepër. Në vazhdim ulemi në këndin tonë bisedës. E dashur, prej sa vitesh larguar në Itali? Po. Prej tashmë të komandohemi një çik. Po, do të sugjeroj ambasi të pozicionohesh pak më afër, dukesh super. Okej. Tashmë prej 16 vitesh. Prej 16 vitesh. Po, rruga jashtë në emigrim ka nisur me nisjen e studimeve të mia në Itali. Aty nisi gjithë rrugtimi i jetës time profesionale, familjare, me të gjitha ëndrat, me atë valigjen që themi nisemi gjithmonë, me ëndrat në krah. Çfarë gjete nga ëndrat në krah që more me vete dhe nga realiteti i cilin fillove ta jetoje dita ditës? Gjithmonë ajo kur nisësh në një vend të huaj, ti nuk e di çfarë të pret. Por un nisa me një qëllim të mirëqen për të formuar në profesion. Dhe atje gjeta dhe profesionin, nisa një ëndër mbi kulturën internacionale, duke studiuar dhe familjen. Tashmë kam vendosur që atë ëndër që nisa në emigrim, ta vazhdoj në Shqipëri. Tani e ke vendosur që ta vazhdosh në Shqipëri, ja? Si ishte marrja e këtij vendime? Jo e thjeshtë, sepse mbase situata ime ishte pak e vështirë mas ndarjes nga jeta e partnerit dhe unë erda që atë që unë isha formuar ta riktheja në Shqipëri. Dhe fëmijët e mi kisha shumë dëshirë që ti rris me një kulturë ndryshe nga jo i jashtë vendit. Edhe pse nuk është aq e thjeshtë, por po mundohem të integroj. Nuk është e pamundur. Asgjë s'është e pamundur, një vetëm dëshira dhe vullneti. Cilat kanë qenë sfidat më të mëdha me cilat janë ndeshur në Itali? Shumë sfida kam ndeshur, sakrifica si në nevetme, për të rigjetur veten, forcën për të ecur përpara. Shumë. Çdo sfidë që e kam pasur, me veten, edhe jetën për të ecur përpara me dy vajzat e mia. Edhe për të ecur me atë ëndrrën e bukur për të qenë dikush në të ardhme. Çfarë të ka dhënë më shumë forcë në të gjitha këto dëshira, këto pasione, këto ëndra të tua? Dy sytë e bukura që kam në shtëpi, dy vajzat e mia. Kjo është një nga forcat e mia që më jep optimizmin dhe motivimin për një të ardhme pak më të qetë. Dhe më thënë, kur ti ngrihesh në mëngjes dhe do të ecësh përpara dhe shef që ke dy jetë për t'i rritur dhe për t'i sjell ato sa më mirë në shoqëri, ti e gjen forcën. Vajzat çfarë moshe kanë pak a shumë? Njëra është gati 10 vjeçë, kurse tjetra është 5 e gjys. Marrëdhënia që ke me to? A shumë e mirë. Kemi një marrëdhënie si tre shoqe. Si tre shoqe. Që po. Shoqja e madhe, shoqja e mesme, shoqja e vogël. Është dashur të kesh rolin e nënës dhe të babait, njëkohësisht për vajzat, si e ke arritur ta menaxhosh gjithë situatën? Me pak sakrificë, me pak mundim, vullnet, ja kam dalë, do më thënë. Me ato, duke jo u menduar shumë si do t'ja bëj, por duke marrë tuar, çdo ditë, po, po, po. Dhe vjen me botimin Angjëlli im, një botim i veçantë dhe i dedikuar. Po, libri unë kam kohë që shkruaj,
Kam publikuar shumë poezi, shumë krijimtari, kam marrë pjesë në shumë evente, si jashtë edhe brenda vendit. Vendosa që mbas një dhimbje, dhimbjen mos ta shpreja në shpirt, po atë që kisha brenda ta shkruaja në fleta të bardha, do më thënë ta rimbushja dhimbjen jo brenda meje, po në fletat e bukra të krijimtarisë duke sasoje. Ta letësoj situatën? Po, shumë. Po, kam gjetur veten, duke e shkruajtur, duke mos e thelluar, unë heca përpara. Por, ka dal një libër shumë i bukur, me poezi. Sa emocione ka atë brënda, sa prietime të tua, që farë me ndonë sot kur i rilexon disa nga poezi. Shikoj veten që kam hecur përpara, shikoj veten që mbas një dhimbje, ka dhe një tunel dritet bukur, ëndrash, që ti ja jep ti ato ngjyra dhimbjes, që dhimbja nga një dhimbje të bëhet një ilaç shpirti. Por edhe nostalgji për mos të humbur atë imazh që e ke pasur dhe e ke parë si dhimbje, por ta shofësh dhe diçka si heroin, si një imazh fisnik. Kjo është. Marrëdhënia me shkrimin, si ka lindur, si ka ardhur dhe si ka ndryshuar me kalimin e kohës? E kam pasion. E kam pasion në krimtarinë. Mbas kësaj situate, u bëm shumë shoqe unë dhe krimtaria, do më thënë, fillova të krijoja për dhimbjen, për pasionin, për dashurinë, për diçmërinë, për motivime, tani kam filluar merrem më shumë me krimtarin motivuese. Motivuese? Se po. Se kjo zgjedhje? Sepse kam vendosur që të sjell tek lexuesi, ose tek ata që më njohin, një motivim që ta shohin jetën pak më me qartësi dhe pak më me lehtësi dhe dashuri. Ka ndikuar gjërat që ti ke kaluar, hapat që ti ke hedhur për të arritur në këtë pikë që të mund të ndash diçka me lexuesit e tu? Po, po. Ndjen sepse kur sheh që ajo që ti ke hedhur në letra pëlqehet, ose kur të thonë sa bukur ke shkruar, ose sa bukur e citon, sepse njëkohësisht unë edhe poezit që i kam dedikuar dhimbjes, femrës, edhe i kam recituar duke marrë edhe çmime, edhe nga çmimi Dritoroha Golli, kam marrë çmimin nga Margarita Gjepa, shumë në Shkup të Maqedonisë, të më thënë shumë, edhe në Itali. Atë kanë dhenë më tepër motivim? Kam marrë çmimin Dantes në Itali, po. Të kanë dhenë motivim për të shkuar për para, për të mos u ndalur, për të punuar më tepër? Vlerësimet, çmimet. Normale, sepse, po mos t'jep të motivim, nuk do vandos. Çmimi i parë që ke marrë, cili ka qenë? Jo, çmimin e parë, fare, unë e kam marrë në qendrë kulturore të fëmijëve. Ah, sa mirë më vjen që u kthyem në kohë. Atëherë e mban mend çmimin tënd të parë? Po, kam kënduar në festivalin e fëmijëve në atë kohë. Se unë kam dhe një pasion shumë të madhe për muzikën, përveç kulturës. E lidhur, do me thënë, në veçantë me artin dhe me kulturën në gjithë të ko. A ruan krijimet të tuat, ose a i këtë pastra kujtimet e shumë viteve më përpara? Disa. Qëfar me ndonë kur i rikthesh sot? Po, shikon, unë kam ruajtur ato ditaret që shkruanim dhe hithnim ato citatet e bukra si adoleshent, si të rinë që ishim, edhe kur i shohë më kujtojnë më rikthejnë në fëmirin time sa të bukra kam pas, sa të qete kam pas. Dhe më thënë, kemi qenë një brez me shumë bot, me shumë ëndra, dhe më thënë, unë... Do të rikthesha dhe njëherë, ta jetoja atë mëve. Do të doje realisht të kthesha dhe njëherë. Kur kujton fëmirin të ndë dhe kur shikon sot për pare syve të tu edhe për pare zemrës të ndë, të voglet të tuaj që rritan, qëfar me ndonë, qëfar do doje që ti shte e njëjtë si në kohën të ndë dhe qëfar do doje në base që vazhdimisht punoje për të ndryshuar diçka? Shiko, Ana, koha e cën dhe brezat ndryshojnë. Shuma vërdet. Ashtu. Unë dua që vajzat e mija kur të rritën të vazhdojnë atë qëfar ato kanë dëshirë. Por, në rrath
të parë të bërë njerëz të mirë. Dhe në qoftë se kanë një ëndër, ta ndjekin, kushdo qoftë ëndra. Unë jam sim, jam gjithmonë me idenë që ato duhet hecin dhe të realizojnë çfarë kanë dëshirë në jetën e tyre. Unë me këtë ide i kam rritur. A ke arritur të, a e kanë marrë dellin të ndë artistik për shumëllë në njëra prej vajzave, a kupton diçka tani edhe pse janë ende të vogla? Po. Vajza e vogël këndon, kërcen, më kënaq tashi sepse ka filluar reciton në Shqip të gjitha. Emocionuar ndaj shqipes së tyre, meqense po më thua më kënaq sepse ka filluar reciton në Shqip, se duket sikur ja kishe vënë vetes mision këtë punën e lidhjes me Shqipërinë edhe rritjes me vlerat e Shqipërisë. Shiko, është një gjë shumë e bukur të shohësh fëmijë që kanë lindur jashtë të flasin gjuhën e nënës. Dhe kur i shep që i recitojnë vargje, këndojnë këngë shqip, vallëzojnë shqip, kjo është shumë e bukur. Unë kam dashur gjithmonë që kulturën tonë shqiptare, që është një perlë. Ne jemi një popull shumë i bukur, kemi shumë vlera dhe tradita shumë të bukura. Dhe është, si themi, mëkat, mos t'i transmetosh, dhe mos t'i publikosh ku do që shkonë. Qëfar t'ka munguar më shumë nga Shqipëria? Gjithë shka. Në vitet e tua në Itali? Gjithë shka. Gjithë shka. Unë e dua shumë Shqipëri. E dua shumë. Unë, kur nisem për Shqipëri, nisem duke qeshur. Kur ikin nga Shqipëria, një ikin duke qeshur. Ama Qëfar të qoj pikrish drejt kostumografisë? Ishte pjetja parë që drejtova kërë prita në studio, por ditë shka më tepër. Tani dhe qëfar do të sjellësh konkretisht në këtë botim të ri? E kam nisur këtë ide në mbarimin e universitetit në Itali, në Parma, ku aty kam studuar për trashëgimi artistike dhe spektakël. Më kërkua që të bëja një temë diplome mbi artin europian, dhe unë nga një pedagoge shumë e mirë, e njohur në Itali, Gloria Bianchino, i kërkoj nëse do ishte mundur që unë si temë diplome të sillja kulturën e kostumografisë shqiptare. Dhe më tha, ma trego. Edhe ja tregova dhe më tha, po këto janë fustanela greke. Jo, thash, këto janë shqiptare, nuk janë greke. Dhe tha, më duket ide interesante, vazhdo puno dhe të shohim si do dali. Umanit. Umanit. Vërtet. Unë dhe kur kam shkuar, jam prezentuar me këtë tem, kam qenë e veshur me xhamadan. Dhe erdi pasta ideja që këtë tem... Qëla kanë qenë reagimet që marret? Shumë të bukra kanë qenë. Shumë vlerësuse. Jam vlerësuar me pikët maksimale në si tem diplome. Dhe u dha ideja që unë këtë libër, këtë tem diplome ta bëja libër. Ta sillja në formën e libër. Dhe do shumë shpejt do ta... Qëfar do të gjejmë aty brënda konkretisht? Aty do të shifet një kulturë e kostumeve shqiptare si përfajsore, pak nga gjitha. Dhe më thënë jo specifike në një kategori, po pak nga gjitha. Ka një ko të parashikuar si kur nga tjetë gati? Vjen nga periuda e 900-ës deri në kohët moderne. Më vonë, unë kam menduar që ta quaj si moda antike, do më thënë, sepse themi në një anë, kostumet ishte një periud tipike modës asaj kohë. Edhe pse sot në ato e kemi perlat më të bukra shqiptare. Kur do të vi ky botim për lexuesit? Së shpejti. Së shpejti, do ta lëm kështu me së shpejti. Po, së shpejti, sepse unë do ta sjell në dy gjuhë, në italisht edhe në shqip, është gati, por është në ribotim. Okej. A do të mund të bëjmë një përzgjedhje se ta lëna për të lexuar një poezi për gjithë publikun? Po. Kë do të zgjedhësh? Ka një që e kem base më depules, është të duket më e veçantë. Okej. Sta falë. Okej. Sta falë që më thoshe të dua. E sot nga buzës të dalin më fjalë.
nuk dalin më fjalë, ta dish se ky shpirt po plas. S'të fal, jo ndo ndarjen që iken nga jeta, pa puthjet në bal. S'ta fal vetmin që ma bëre mik të pandar. S'të fal që zvjen të më puthësh çdo nat. Kur me sytë e njomur fle në shtrat, kam ftohtë, frikë e mallë. Sa dua që sonte të them më fal, që s'munda të të mbaj pran. Ah, dashuria jon në lotë e në vaje. Wow, sa e bukur. Sa e bukur dhe sa e ndjerë. Po, në që se mundem të them dhe një tjetër, po. Që është shumë e bukur. Është pak filozofike. Okej, ta dëgjojmë. Por është e bukur, dhe më thënë, të ndjellë knajsi dhe motivim. Ia, dhe pse s'ke për të ardhur as sot, as sonte, as më pas. Ia, qëllon rufeja, dhe kur në shenjë s'mund të godas. Ia, ndaje më dyshje në dysh. Ngrihet reja dhe pse mbjetin flijohet për mbys. Ia, është ora larg sysh. Kush nuk hyhet, as do të hysh. Faleminderit shumë. Vazhdi shumë të bukur, a vërtet edhe shumë emocionuese. Çfarë të frymëzon më së shumti për të shkruar? Çdo gjë. Çdo gjë. Dashuria. Tani kam filluar të më frymëzoj dashuria. Përpara e kisha dhimbjen, tash i kam filluar t'i krijoj dashurisë më shumë. Dashuria është çelësi më i bukur që të mban një shpirt hapur. Më vjen shumë mirë që nga dhimbja ke kaluar në një stad tjetër shumë të bukur të krijimtarisën dhe që lidhet pikërisht me dashurinë dhe shpresoj shumë që në vazhdim të kemi botime edhe gjëra të bukura nga dhimbja e shëron gjithmonë dashuria. Absolutisht. Është ilaçi më i mirë për të ecur përpara në çdo kufizim, nuk do të thotë vetëm dashuri shpirtërore ose për një person, për çdo gjë. Disa nga planet që ke për në vazhdim, përveç botimit që lidhet me kostumografin? Planet e mia janë të shumta, do më thënë, për momentin unë kërkoj që të formohem në profesion dhe të eci për para dhe të integrohem sa më mirë me jetën dhe me kulturat e artit. Ta uroj me gjithë zemër. Faleminderit shumë që të kishim sot në studion. Faleminderit dhe juve që më ftuat, ishte një kënaqësi. Me gjithë kënaqësia jona. Mirë, do të ndajemi këtu edhe me ju të dashur miq, duke ju falendëruar shumë që na keni ndjekur, duke uruar që në vazhdim të keni ditë të bukura, plot ngjyra, ashtu sikurse studioja jone pas ditës, dhe bashkë do të rishihemi shpejt. Mirupafshim.